DJ. Mirëmëngjes, mirë se vini në Happy Day. Më zure duke pirë gëllëtkën e parë të kafes, po u deshet me qilët goja. Mirë se vini edhe për sot në programin e mëngjesit në Klan Maqedoni. Fillojmë tani me të gjitha ato që kemi përgatitur për ju sot. Sot kemi fest në studio, kemi dy mysafirë shumë të nderuar dhe kemi një lajmërim tjetër që besoj që gjithë juve që e doni shumë teatrin, por edhe që e doni sigurisht artin Shqip. Në fakt, do të gëzoheni shumë sepse festivali mbarkombëtar Mojsiu, festivali i teatrove mbarkombëtare, pra të gjitha tonat, të gjitha teatrat shqiptare, do të vinë si vjet në Shkup. Për herë të parë, ky festival do të mbahet në Shkup, në Teatrin Shqiptar në Shkup, nga data 16 nëntor, pra nga nesër mbrëmë, do të fillojë programi edhe do të zgjas deri me 27 nëntor. Pra 12 ditë, 12 trupa teatro nga vende të ndryshme shqiptare, të gjitha shfaqjet e jashtëzakonshme do të vinë në Teatrin Shqiptar për të garuar dhe për të zgjedhur sigurisht edhe shfaqja më e mirë kësaj radhe në festivalin mbarkombëtar Mojsiu. Ne në studio do t'i kemi më vonë në pjesën e dytë të programit drejtorin e Teatrit Shqiptar në Shkup Adem Karagën dhe drejtorin e Teatrit Kombëtar të Shqipërisë Hervin Çulin. Do vinë të dy vëllezërit, në fakt të dy kolegët, të cilët do të na shpalosin më detajisht se çfarë do ndodhë për këto ditë kaq të bukura që e presin Teatrin Shqiptar në Shkup dhe që e presin publikun shqiptar në Maqedoni, por pse jo edhe prej më gjerë, me siguri do të ketë fituar nga gjitha ndej dhe do tjetë si qëtash një fest 12 ditore. Te eftesa më bërë shumë për shtypje fjalia e parë, po bëhet realitet një ëndër e dëshiruar prej kohësh. Është e vërtet që ne në Maqedoni, shqiptarët në Maqedoni, kemi këtë nostalgjin për kombin, kemi nostalgjin për Shqipen, kështu që ëndra jonë si vjetë të bëhet realitet edhe në aspektin e teatrit, pra pasi, si që tamë, Festivali Mbarkombëtar Mojsiu si vjet do të vijë te ne dhe do të shfaq shumë shfaqje, pra më të mira shfaqje rajoneve shqiptare. E që ishte më interesante ishte se në fakt programi i shfaqjeve do të fillonte me Çehovin, me Teatrin Kombëtar të Shqipërisë me shfaqjen Ivanovi, pra nesër mbrëmë, dhe në fund më 27 nëntor të dielën do të mbyllet me tri motrat të teatrit shqiptar të Shkupit, gjithashtu të Çehovit. E pyeta Karagën, zotin Karaga, se a ishte kjo një farë ideje e veçantë që të hapet dhe të mbyllet me një shfaqje, me dy shfaqje në fakt të Çehovit, me dy vepra të ti, dhe tha po, kemi menduar që të kemi një hyrje dhe një dalje, një mbarim dinjitos, pasi ju e dinje, kishim dhe Sabinën, folëm shumë gjatë për shfaqjen më të re të Teatrit Kombëtar Shqiptar, në Shqiptar në Shkup në fakt, e cila tha që Çehovi është një shkollë në vete dhe janë ndër veprat më të rënda, më me peshë që mund t'i bëj një aktor dhe që mund t'i shfaq një teatr, që unë vërtet jam shumë e lumtur për këtë fakt dhe do të presim pra siç tham më vonë Karagën dhe Çulin, të dy drejtorët e teatrove shqiptare në Maqedoni dhe në Shqipëri. Shumë jam e lumtur për këtë temë që do kemi sot, duke më ndoshta në fytyrë, dhe të tjerat më s'kemi që të themi se ato janë të përdiqmet të tjerat. Do flasim holë e gjatë për gjithë ato që farë do ndodhë për të 12 ditë, dhe që është më rëndësishmja, kemi dhe një bashkëpunim më të theksuar si vjetë me teatrin, pra për shkak të kësaj ngjarjes që do të ndodhë, dhe do të kemi çdo natë ekip në teatr, pra për të ndjekur shfaqjet dhe atmosferën që do të ndodhë gjatë këtij festivali. Që do të kemi çdo mëngjes, pastaj, materiale nga ajo se çfarë ka ndodhur në mbrëmje për natën përkatëse. 12 ditë do të kemi fest në Happy Day, duke sjellur sigurisht
materiale nga shfaqet që do të shfaqen te festivalin barkomtar më i shumë. Besoj që do të jetë kënaqësi të shohim të gjithë trupat, kaq shumë trupa teatrore 12 të mlidhen së bashku në Shkup dhe të qëndrojnë njëri pak pranë tjetrit. Mirë, do fillojmë tani me ato që jemi mësuar çdo ditë, siç thash, informacionet e mëngjesit, sa hapim syt, ça shohim aplikacionin. Për atë se si të vishemi ose si të presim, që të presim sa i përket kohës, motit, sa i përket temperaturave të ditës, ju kam lajmëruar që diellin e përcollëm. Dhe kjo është realitet, pasi sot temperaturat do të zhvillohen nga 4 deri në 16 gradë Celsius, pra ky është intervali, 4 minimalja, 16 maksimalja, për momentin në Shkup temperatura shënon 7 gradë Celsius dhe ka mjegull përsëri edhe sot, edhe rrugës kishte mjegull, që përsëri u bëj, ju paralajmëroj që nëse dilni të udhëtoni, bëni kujdes sepse dukshmëria është e vogël për shkak të mjegullës së dendur, sidomos në pjesën e pologut. Për ndryshe, sot nuk kemi kushte për shi, por kemi kushte për re. Jo kushte, por është betëra me re, nuk kemi fare diell gjatë ditës së sotme dhe kështu do të vazhdoj edhe ditët në vazhdim, ku nga pas nesër, si që kam lajmëruar, pra nga e etja priteni shiun. Do të ketë shi të rëmbyeshëm, deri 80% shi në 10 ditët e radhës pas të etës, pas nesër do më thënë, dhe temperatura të ngjajshme, por me kalimin e ditëve dhe një ulje e ndjeshme vërehet, pra maksimalja do të arrit deri 11 gradë Celsius në ditët që vinë, kurse minimalja do të zbres deri në 2 gradë Celsius, që do të bëhet ende më ftohtë, edhe pse mëngjesi i sotëm ishte më të vërtet akull. Bukur. Elë, motin, ky është moti për sot, e dini, më do ta mirpresim dhe ta përqafojmë dhimbrin apo jo, mjaft e kishim nga dielli dhe temperaturat e larta. E mirë, tani do ndalemi pak te kalendari historik për atë se çfarë ka ndodhur më 15 nëntor në për vite. Në vitin 1920, në ditën e sotme, shpallet krijimi i qytetit të lirë të Danzigut, i njohur më vonë edhe si Gdansk i Polonisë. Ky qytet gjatë luftës së parë botërore luajti një rol të rëndësishëm si port furnizues për ushtrinë gjermane në frontin e lindjes. Qyteti i lirë ishte në mbrojtjen e lidhjes së kombeve dhe u vendos në një bashkim doganor detyrues me Poloninë. Autonomia e këtij qyteti do të merrte fund në vitin 1939, ku trupat naziste gjermane pushtuan Poloninë pikërisht nga ky qytet. E ngjarja tjetër vjen në 1940, kur në ditën e sotme lind në Firenze Roberto Cavalli. Cavalli është një stilist italian dhe dizajnues mode. Ai është i njohur për printimet eksotike dhe për krijimin e pamjes së re të jeansëve. Shtëpia e modës së lartë italiane Roberto Cavalli tregon veshje luksoze, parfume dhe aksesorë lëkure. Me 18 qershor të 2013-s, ati u dha diplom deri master në menaxhimin e modës dhe Domus Academy në Milano, gjatë një ceremonie pas së cilës ai mbajti një leksion magistral. Më 29 mars të 2019-s, shtëpia italiane e modës Roberto Cavalli mbylli dyqanet e saj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A nuk e paska mbytur. Domethënë nuk kemi më në Amerikë Roberto Cavalli. Nëse, në ditën e sotme në vitin 1969 në Washington DC, rreth 40 milioni protestues amerikan organizuan një demonstrim paqësor kundër luftës, duke përfshirë në aspektin simbolik marshimin kundër vdekjes. Kjo do të ishte një nga protestat paqësore më të mëdha kundër luftës në Vietnam në kryeqytetin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mbi 60,000 ushtar amerikan do të humnin jetën në këtë konflikt disa vjeçar. SBA do të tërhiqej nga Vietnami në mesin e viteve 70. E në ditën e sotme në vitin 1971, vdes në Moskë në moshën 68 vjeçare Rudolf Abel. Abel ishte një oficer spionazh sovjetik. Ai u arrestua me akuzën e komplotit nga agentët e FBI në vitin 1957. Rudolfi ka lindur në Mbretërinë e Bashkuar nga prindërit emigrant rus. Rudolf Abel më vonë shërbeu
në një rol udhëzues para se të merrte pjesë në operacionet e inteligjencës kundër gjermanëve gjatë luftës së dytë botërore. E pas luftës, ai filloi të punoi për KGB-n, e cila e dërgoi atë në Shtetet e Bashkuara, ku ai punoi si pjesë e një rrethi agjenturor me qendër në New York City. E në 83-shin, në ditën e sotme, Republika Turke e Kipros veriore shpalli pavarësinë. Ajo u njoh vetëm nga Turqia. Për shkak të mungesës së njohjes ndërkombëtare, Kiproja veriore asistohet nga Turqia në aspektin e mbështetjes ekonomike, politike dhe ushtarake. Por ajo konsiderohet nga bashkësia ndërkombëtare si pjesë e pandashme integrale e Republikës së Kipros. Qyteti i saj është Nikosia dhe pjesa dërmuese e popullsisë së këtij shteti është përqendruar në pjesën bregdetare veriore verilindore. Verioro verilindore. Forma e saj kushtetuese është Republikë Presidenciale. E në 85-ën, në ditën e sotme, nënshkruhet marrëveshja anglo-irlandeze në kështjellën e Hillsborough nga kryeministra britanike Margaret Thatcher dhe homologu i saj irlandez Gareth Fitzgerald. Gareth Fitzgerald. Kjo marrëveshje synonte të ndihmonte për të dhënë fund problemeve në Irlandën veriore. Traktati i dha qeverisë irlandeze një rol këshillues, ndërsa konfirmoi se nuk do të kishte ndryshime në pozicionin kushtetues të Irlandës veriore, përveç nëse shumica e njerëzve të saj pranuan të antarësohen në Republikë. Në 88-ën në ditën e sotme, në zgjedhjet e para të hapura në më shumë se një dekadë, votuesit në Pakistan zgjedhin kandidaten populiste Banazir Bhutto në postin e kryeministres të Pakistanit. Ajo ishte gruaja e parë që drejtoi një qeveri demokrate në një kombë me shumicë myslimane. Ideologjikisht një liberale dhe laike, ajo drejtoi ose bashkëkryesonte Partinë Popullore të Pakistanit që nga fillimi i viteve 80 deri në vrasjen e saj në 2007. Dhe në 2012, në ditën e sotme, në Pekin, Xi Jinping bëhet sekretari përgjithshëm i Partisë Komuniste të Kinës dhe në këtë kohë përurohet një komitet i përhershëm i byrosë politike të re me 7 anëtarë. Kreu i Partisë Komuniste të Kinës konsiderohet si zyrtari i rangut më të lartë brenda Republikës Popullore të Kinës, ndërsa sekretari përgjithshëm është një anëtar i përhershëm i byrosë politike dhe shefi i sekretariatit. Xi Jinping pas përfundimit të mandatit të parë u rizgjodh për një tjetër mandat. Ky ishte kalendari historik për sot. Kto janë ngjarjet që janë shënuar. Nuk kishim asnjë ngjarje shqiptare dhe pse Kongresi i Manastirit ka filluar dje dhe vazhdon deri me 22-shin. Pra edhe sot delegatët kanë qenë në manastir dhe kanë bërë komplotet për unifikimin e alfabetit shqip. Nëse tani përpara se të kalojmë gjithandej në gjitha pjesë të tjera të programit, do ndalemi pak te horoskopi. Ça thot horoskopi ditor për këtë 15 nëntor, për këtë të martë? Për dashin, qiell interesant ju pret përpara, sidomos për dashurinë, keni vërtet një entuziazëm të madh që do t'ju ndihmojë të rifitoni bashkëfajsinë me partnerin tuaj. Lajme pozitive vijnë dhe në frontin profesional. Demi, sipas horoskopit ditor, dashuria kohët e fundit duket sikur është venitur dhe ka kaluar në plan të dytë, ndërsa keni disa çështje ekonomike për të zgjidhur. Sa i përket punës, një situatë që ju ka penguar shumë shpejt do të çlirohet. Guximi është çelësi. Binjakët, lajme interesante për ndjenjat po vijnë, prandaj nëse jeni vetëm, shikoni përreth. Dilni nga shtëpia dhe gjeni guximin për të ecur përpara. E sa i përket punës, keni intuit të mirë. Gaforia, qiell interesant për dashuri të reja, nëse jeni vetëm, shikoni përreth. Përsa i përket punës, kushtojeni vëmendje mosmarrëveshjeve me shefat dhe përfaqësues të tjerë me postet në ambientin ku punoni. Luani për sot, sipas horoskopit ditor në dashuri, luani nëse ka diçka që nuk shkon, prandaj është gjithmonë mirë të flasësh. Transparenca është çelësi për ty, sa i përket punës, kërkesa juaj do të pranohet shumë shpejt. Virgjëresha, gjatë ditës së martë 15 nëntor, humori do të jetë i luhatshëm. Mos i derni zhgënjimet mbi partnerin, përsa i përket punës keni shumë për të bërë, sikurse kënaqësit nuk do të vënojnë. Peshorja,
priten shumë emocione intensive, veçanërisht për zemrat e vetmuara. Për sa i përket punës në orët e ardhshme të kësaj të martë, do të favorizohen njerëzit krijues dhe profesionistët e lirë. E akrepi, si pas horoskopit ditor të sotëm, qielli kthehet për të dhuruar emocione, prandaj nëse jeni vetë, mos u mbyllni në shtëpi, sepse do të ishte një turp i vërtet. Sa i përket punës, mund të mbyllni një marrëveshje gjatë ditëve të ardhshme. E shigjetari për sot, yje integrues për ndjenjat, nëse jeni të interesuar për një person, mos hezitoni të bëni një hap për para, e përsa i përket punës gjatë këtyre orve, janë të mundshme mos marrëveshje me shefat dhe referentët. Mundohuni të qëndroni të qetë dhe përpiquni të mos flisni shumë. Kjo për mua nuk e dija mund të vlej, unë çdo herë flas shumë. Pritjapi, qielli ju jep një qetësi më të madhe sidomos për çiftet që së fundmi kanë përjetuar një krizë, shijoni momentin. Lajme interesante po vinë në punë, prandaj guxim për pritjapin. E ujori, në dashuri përpiquni të jeni më tolerant, edhe nëse do të përballeni me ndonjë marrëzi. Për sa i përket punës, lodhja ndjehet, por mos e shfaqni humorin e keq në çift apo në jetën private në përgjithësi. Dhe peshqit, paraj se çmuar për dashurin po afrohen vërtet për ju, gjatë ditës së sotme, më në fund mund të bini në dashuri. E yje të favorshme edhe për punën, disa pengesa mund t'ju shfaqen, por mos keni frikë. Sot horoskopi shumë i shkurt i qartë, më pëlqeu dhe mua. Nuk më pëlqeu se nuk duhet të flasë shumë, po do tentoj. Nëse ju treguam se çfarë do kemi sot, ju treguam se fillon festivalin mbarëkombëtar Moisiu në Teatrin Shqiptar në Shkup, ju treguam se do të presim Karagën dhe Çulin pakës më vonë, pra dy drejtorët e teatrove në Shkup dhe në Tiranë në Shqipëri, morën vesh dhe informacionet e mëngjesit, sigurisht do të marrin vesh dhe lajmet pak më vonë te bloku informativ, por tani do të ushtrojmë. Nita dhe Majlinda ju kanë sjellur video në radhës për të bërë ushtrimet e mëngjesit, që ushtrimet e këndshme. Oh, happy day. Hej, përshëndetje edhe për ditën e sotme. Ja si jemi më lindën dhe hatë me Kaliga, si që përmenëm edhe në epizodën e kaluar, që ushtrimi do t'jenë gjatë gjithë javës në Kaliga, sepse ne në jetën e përditshme, ndoshta 80% e kohës e kalojmë ulur në Kaliga. Dhe përshëndetje më lindën. Përshëndetje, si jemi është në kohë edhe përshëndetje. Qa ushtrimi do t'kemi sot? Sërishtu me karitën, po përparësi e kësaj, sot dhe e cilë jemi shtrimë në dhe pjesën të tjetër trupi do kemi me dosë në karitën. Dhe kemi pak më ka avancua nësë është më të tjetër dhe shikurës. Nëse në kanë ndjekë shikurësit që nga dita e parë, veç se kanë fillu të tju zgjatët trupi bëjmë më akrobatë në përshka. Në sigurit. Mi e dhe vajtë për të? Po, unë jam vajtë, të sosjeve shikurësit. Dhe ta shtrimi dhe ja frohemi karikës. Këmë zgjithë një një cila do jetë ka një marrë karikë dronte, dhe do të një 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 lartë, tjetë në poshtë, shtriju, një atë frumëse, edhe ka da, hajde këtu, para, të gjambu. Një një tre, qorë, një një tre, ure, dhe shkon ka da. Pra, më shumë e ajë, edhe shtronë. Dhe 3 sekunda, 3 sekunda lartë, 3 poshtë, me tendinë të vishë nga shkuta, edhe lukë. Shkëm edhe 3 përshurit e tjera, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3 sekunda, mbrapa, edhe 1. Në qësë të smundeni, ushtrimin e njëtë, mund të realizoni në tokë. Nuk ka rëndësi se a i një komët në atë poshtë. Ushtrimi më të rëndë e bon gravitetit. Se karikja është ku e lartë dhe në imi më lartë që i dhe gravitetit dhe përkaj është ushtrimi më i rëndë. Po, ka më herë, në të në vazhdo. Vishë të sërbitje një aftohtë.
Veç se me rëndësi është shpina tjetë drejt, mëse që është shumë posh bakun, me këmë të shprozit, me të shproz. Ta le të shprozit? Po, a është shprozit fundit me lindë? Po, e fundit një të. Shtriju, dhe të zështë me krycim, vrëni dja, dyni majë, në ty, Rrujnë i djatë, dhe shkullë të taj. Indrojnë onë, 3 sekonda me frimë të, edhe shprotë. Me frimë të, edhe shprotë. Për ty ma rinë për mund dhe për të gjitha ta që nga shikuan në këtë epizod. Le që ndrojnë shikuasit me ne se kemi edhe shumë dhe pasur nga tjera. Dhe javën që vjerën me si mi do të kemi edhe shka shumë interesante. Ju që ndrojnë ka ne në ushtime në shtetim dhe njitën dhe ma jitën. Miru pashin. Dhe në epizodin e radhës. Miru pashin. Një kronik për ndryshe përgatitur nga Avni Tahiri ka shkaktuar reagime të shumë të gjëditës të djeshme dhe komente të cilat nuk kanë vënd për të komentuar për këtë ngjarje, por ja, kështu populli jemi në qatë bëjmë. Edhe në rastet të këtila barbare, ndoshta, derisa sigurisht të zbardhet rasti, nuk do të komentojmë asgjë jo zyrtare, por pam fotografin me qafën e kuqe të nxënësit dhe pam prindin e shqetësuar, kështu që ne gazetarët duhet të alarmohemi për çështje të këtilla dhe publiku që sheh ose që lexon në internet nuk duhet komentuar në atë formë siç kishte komentuar dje. Nuk ka kuptim të fajsojmë nxënësin ose prindin në një rast kur dhuna është e dukshme apo jo. Mirë. Në një lajm tani tjetër Loni më tregon National Geographic e ka shkruar në anglisht, po sigurisht ne tani derisa ta përkthejmë do të marr pak kohë. Prandaj do t'ju lexoj një gjë të përkthyer prej më herët, por që përket me ditën e sotme. Pra ne kemi paralajmëruar se 15 nëntori do të ishte dita kur bota priste që të arri në 8 miliard banor dhe ndodhi. Sot pra si që parashihej, si vjet në këtë dit bota mban 8 miliard banor aktualisht. Pra popullsia e botës arriti në 8 miliard banor më 15 nëntor të këtij viti, siç kanë parashikuar Kombet e Bashkuara. E tani të shohim çfarë thon Kombet e Bashkuara. Kjo na kujton përgjegjësinë tonë të përbashkët për të kujdesur për planetin tonë. Është një moment për të reflektuar se ku nuk i kemi përmbushur ende angazhimet ndaj njëri tjetrit, ka thënë më herët sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres. Në parashikimi i departamentit të OKB-s për çështje ekonomike dhe sociale thotë se popullsia e botës po rritet me ritmin e saj më të ngadalë që nga viti 1950. Ajo duhet të arrijë në 8.5 miliard banor në vitin 2030 dhe në 9.7 milion miliard, më falni, miliard banor në vitin 2050. Sipas raportit, popullsia do të arrijë kulmin në rreth 10.4 miliard njerëz në vitin 2080. Dhe do të qëndrojnë në atë nivel deri në vitin 2100. Më shumë se gjysma e rritjes së popullsisë së botës në dekadat e ardhshme do të përqendrohet në 8 vende, është thënë në raportin e OKB-s. Këto vende janë Republika Demokratike e Kongos, Egjipti, Etiopia, India, Nigeria, Pakistani, Filipinat dhe Tanzania. Raporti po ashtu thekson se India do ta kalojë Kinën si vendi më i populluar në botë gjatë vitit të ardhshëm, gjatë 2023-shit. Pra popullsia e Indis aktualisht përbëhet prej 1.4 miliard banorësh, ndërsa Kina ka, mirë, tash dallimi është i vogël, 1.412 ka në Indi, e në Kin ka 1.426
miliard banor. Që që për pak ka ndalim, por për një vit pritet që India të jetë vendi më i populluar në botë me rreth 1.5 miliard banor, që urime për 8 miliardin, si që prit nga raporti OKB-s, ashtu dhe ndodhi gjatë ditës së sotme, pra janë regjistruar oficialisht 8 miliard banor në planetin ton të bukur. Mirë. Lajme në pak minuta tani dhe shpletojmë pak ve faqen klanmacedonia.mk për të parë cilat janë më të rejat nga bota, përveç se bota ka arritur 8 miliard banor për momentin, ha? Fillojmë me sulmin me bombë në Stamboll. Militantët kurd mohojnë pretendimet e Turqisë. Partia e punëtorëve të Kurdistanit PKK ka mohuar çdo rol në sulmin e një rruge kryesore tregtare në Stamboll, më njëherë pasi zyrtarët fajsuan militantët kurd për shpërthimin vdekje prurës. 6 persona vdiqën dhe 81 u plagosën kur bomba shpërtheu. E ministri i drejtësisë i Turqisë Bekir Bozdag tha se një grua u ul në stol për 45 minuta dhe se shpërthimi ndodhi disa çaste pasi ajo u largua. PKK mohoi përgjegjësinë për sulmin. Ne nuk kemi asnjë lidhje me këtë incident dhe dihet mirë nga publiku se ne nuk do të synonim drejt për drejt civilët ose nuk do të miratonim veprimet e drejtuara kundër civilëve, kanë thënë ata në një deklaratë që i atribuohet komandës së Qendrës së Mbrojtjes Popullore, krahu i armatosur i grupit i cili është ndaluar në Turqi, SBA dhe BE. Lajmi tjetër, lufta Rusi-Ukrainë, Volodymyr Zelensky detajon formulën e paqes. Presidenti i Ukrainës ka postuar një deklaratë në kanalin e tij në Telegram në vijim të komenteve që u bëri udhëheqësve të G20-s. Ekziston një formulë ukrainase për paqen, paqe për Ukrainën, Europën dhe botën, dhe ka një serë zgjidhjesh që mund të zbatohen për të garantuar realisht paqen, ka shkruar ai. Pra, propozimet e Ukrainës janë këto: 1. Siguri ndaj rrezatimit bërthamor. 2. Siguri ushqimore, siguri energjetike, lirimi i të gjithë të burgosurve dhe të internuarve, zbatimi kartës së OKB-s, të rivendosja integritetit territorial të Ukrainës dhe rendit botror, tërheqja e trupave ruse dhe ndërprerja e armiqësisë, rivendosja e drejtësisë, anti-ekocid, parandalimi për shkallëzimit të situatës dhe 10 fundi i luftës. Në vazhdim, lajmi thotë shkrimtari Roberto Saviano shkon në gjyq për komentet në lidhje me kryeministren e Italisë. Pra, shkrimtari italian Roberto Saviano do të dalë në gjyq sot pasi e quajti kryeministren e re të Italisë Giorgia Meloni një bastarde, sepse ajo ka thënë më parë se barkat e OIQ-ve që tentuan të shpëtonin refugjatët duhej të fundoseshin. Meloni, lideria e Brothers of Italy, një parti me origjinë neofashiste, e cila tha se Roma duhet të riadhësoj emigrantët dhe të fundos barkat që i shpëtuan, pa diti Savianon për shpifje kriminale. Vitin e kaluar një gjykatës në Rom, vendosi që shkrimtari duhet gjykuar. Saviano, i cili jeton i mbikëqyrur nga policia dhe ka qenë i fshehur nga mafia napolitane Camorra, që nga viti 2006 pasi u kërcnua nga mafiozët pas botimit të librit të tij Gomorra, përballet me 3 vjet burg. Në një intervistë më parshme me The Guardian, Saviano, i cili ka kritikuar vazhdimisht trajtimin e emigrantëve në Itali, ka thënë: "Nëse më dënojnë, do të mbaj përgjegjësi për fajet e mia, por kurrë nuk do të pendohem që mbrojta ata që nuk kanë zë." Dhe një lajm i fundit në lajme në pak minuta nga bota, çështja e privatësisë, Google do të paguajë afro 392 milion dollar për 40 shtete në SBA. Pra, Google ka rënë dakord për një marrëveshje prej 391.5 milion dollarësh në 40 shtete për të zgjidhur hetimin se si kompania gjurmonte vendodhjet e përdoruesve. Hetimi i shteteve nisi nga një raportim i Associated Press në vitin 2018 që zbuloi se Google vazhdoi të gjurmonte të dhënat e vendndodhjes së njerëzve dhe pasi ata kishin çak aktivizuar opsionin që gjurmon historikun e vendodhjes. Prokurorët e përgjithshëm e quajtën marrëveshjen një fitore historike për konsumatorët dhe zgjidhjen më të madhe shumë shtetërore në historinë e SBA-s që ka të bëjë me privatësinë. Gjurmimi i vendodhjes mund të ndihmojë kompanitë që të shesin reklama digjitale klientëve që kërkojnë të lidhen me konsumatorët afër tyre. Sigurisht, tani tarifa më e shtrenjtë
ose vlera më e shtrenjtë për momentin është informacioni, asnjë guri çmuar tjetër nuk e ka vlerën më të shtrenjtë. Dhe pas ka dhe një lajm të shkurtër tjetër për talebanët që urdhërojnë zbatimin e interpretimit të tyre të ligjit të shëriatit në Afganistan. Pra talebanët kanë urdhëruar gjyqtarët në Afganistan që të imponojnë plotësisht interpretimin e tyre të ligjit të shëriatit, një veprim për të cilin ekspertët mendojnë se do të çojë në një përkeqësim të mëtejshëm të të drejtave të njeriut. Zbatimi i doktrinës nga talebanët, kur grupi ishte për herë të parë në pushtet nga vitin 96 deri në 2001, përfshinte dënime të dhunshme të tilla si ekzekutime publike, gjuajtje me gur, fshikullime dhe amputime. Nuk desha të lexoj amputime, por po. Oh, happy day. Më bukur fakti që për dallim nga filmat e tjerë, kur del pjesa e dytë, sikur ka stopuar koha dhe vazhdon atje ku e kemi lënë ngjarjen, por kësaj radhe të Avatar The Way of Water, siç e dëgjuam dhe regjisorin, do kemi realitetin, pra do kemi 10 vite kohë në mes, sikur ato kanë ekzistuar deri më tani, edhe pse ne nuk i kemi parë në filma, sigurisht kështu është dhe ideja aty, se ajo është një botë paralele që jeton bashkë me ne dhe tani do t'i shohim se si janë zhvilluar civilizimet dhe çfarë do të ndodhë, pra çfarë pas ka ndodhur për të 10 vite që nuk e kemi parë botën e avatarëve. Me zipresim. Për ndryshe i kam shumë qef këto filmat e zhanrit fantashkencë, si ti themi, dhe më pëlqejnë sigurisht efektet audio-vizuale. Të shkojmë në kinema për ta parë. 16 vjetor, mos harroni avatarin e ri. Bukur. E tani, do të kalojmë te teatri, tham që kemi fest sot, dhe tham që do t'i presim në studio të dy drejtorët, pra Adem Karagën, drejtorin e teatrit shqiptar në Shkup, dhe Hervin Çuli, drejtor i teatrit kombëtar të Shqipërisë, vinë në studio sot për të na treguar programin e festivalit të mbarkombëtar Mojsiu, i cili si vjet është në Shkup. Niko Qiri, Karaga, sigurisht do të tregoj impresionet dhe organizimin dhe kënaqësinë që do të kenë përgjatë tyre 12 ditëve të radhës. Nga nesër mbrëma fillon pra festivali ose festa e teatrit me 12 shfaqje që do të jepen deri më 27 nëntor dhe besoj do të jetë kënaqësi për gjithë publikun dhe patjetër që ne duhet të ndjekim të gjitha ngjarjet do të japim këtu në Happy Day. Përpara se të kalojmë te biseda, jemi duke i pritur mysafirët, me siguri do t'i marrim pas pak. Do t'ju tregoj edhe një tjetër gjë që ju përmenda pak më herët, po ja që të lidhim muhabetin. Pra, nesër mbrëma fillon festivali dhe hapet me një shfaqje të autorit Çehov, Ivanovi, nga trupi i Teatrit Kombëtar të Shqipërisë. Kurse në fund, në 27 nëntor, mbyllet festivali me tri motrat e Çehovit të Teatrit Shqiptar në Shkup. Sigurisht, për para premierës, kur u bë premiera në fakt disa ditë më herët, Zana ka shkuar në teatr dhe ka intervistuar kastin e shfaqjes Tri Motrat, dhe atë që ishte më e rëndësishme, regjisorin e madh shqiptar Arben Kumbaro, i cili ka bërë shfaqjen Tri Motrat që u shfaq pra më së fundi, që është premiera më e re e teatrit shqiptar. Kështu që, për para se të fillojmë me bisedën, do t'ja dedikojmë pagës konë pra këtij materialit, të shohim se çfarë kemi dhe ne nga trupa e teatrit shqiptar të japim në këtë festival dhe uroj dhe besoj që të marrim vendin e parë në ndarjen e çmimeve dhe më njëherë pastaj nuk ikim nga tema, do të qëndrojmë te teatri, siç thash me të ftuarit dy drejtorët zotin Karaga dhe zotin Çuli, na ndiqni. Vjet për herë të parë në skenën e teatrove shqiptare në Maqedoninë e Veriut, Tri Motrat e Anton Çehovit. Ai përqendrohet në një konflikt midis realitetit dhe iluzioneve. Prozorovët, Tri Motra dhe një vëlla, të arsimuar dhe të rafinuar, e shpërdorojnë rinin e tyre në një qytet provincial, të paaft për të ndryshuar jetën e tyre.
ky është produksioni më i madh i viteve të fundit për teatrin shqiptar të Shkupit. Vepra më e etabluar për të vënë në skenë, nga Qendrim Riani do të vihet përmes tri formave të teatrit. Vepra Tri Motrat e autorit rus Anton Çehov është një dramë familjare që për herë të parë është vënë në skenë vitin 1901 në teatrin e Moskës. Ndërsa për herë të parë Maqedoninë e Veriut e risjell në teatrin shqiptar të Shkupit regjisori Qendrim Riani. Përshëndetje Qendrim. Përshëndetje Sam. Faleminderit shumë që ndave nga koha e provave për zhvillu këtë intervistë e cila do të njoftoj publikun për atë se çfarë pret të shohë në këtë teatr. Më thuaj si e ke aktualizuar për kohën e sotme një vepër që është shkruar 100 vite më parë. Faleminderit në fakt juve zana si televizion që keni ardhur në teatr për të bërë këtë intervistë që pasqyron punën tonë në teatr. Vepra në fakt nuk ka pas shumë problem në aspektin e aktualizimit, sepse tema e Çehovit, ajo që ka trajtuar Çehovi atëherë, është shumë aktuale sot. Do të thënë, hallet, ato dhimbjet në raport me shoqërinë që ka derdhur në letër Çehovi në atë kohë janë shumë aktuale tash. Në aspektin dramaturgjik, probleme ose vështirësia që kemi pas me veprën ka qenë ngjeshja apo shkurtimi i veprës, në fakt është vepër shumë e gjatë. Po të vetë ashtu si që është, ka ndërri një shfaqe me 5 ose 6 orë. Ne kemi arritur diku, shfaqe jonë është sa gjysma e sa mund të ishte komplet vepra. Dhe kënë pak ka qenë problem, sepse të punësh dramaturgjikisht me një autor si Çehovi, i cili është një autor që e ka qëndis me detaje dialogu në vetë. Është një qështje vështirë që realisht mua më ka zgjatur për dy vite e gjysë, edhe në konsultim me miq, dramaturg e tjera. Dhe them se kemi dalë, kemi një variant koncentruar që thelbin e veprës nuk e ka cënuar dhe i flet realitetit ton ashtu siç realisht prej asaj kohe deri sot nuk ka ndryshuar asgjë. Në cili është ky realitet që ndryshon? Dhe në fakt, po, dhe në fakt Çehovi në vepër thot personazhet thon mbrenda një nate po plakemi sa për 10 vjet dhe nuk ndryshon asgjë. Në fakt dëshira e tyre për të ikur nga vendi i tyre reflekton aktualitetin ditëve të sotme që në fakt është një brengë jona si shoqëri, dëshira gjithë secilit, mendimi gjithë secilit për të ikur, secili për arsyet e veta dhe secili prej hallit dhimbtes vete dhe nuk besoj që kjo është vetëm trend. Kështu që besoj që kjo është tema kryesore që vepra e trajton, përveç gjitha problemeve tjera, dramës familjare të kësaj familje, e cila në një moment caktum nga mërzitja e madhe për i provincës, zgjohet me dëshirën për t'u larguar dhe në fakt nuk largohet të të kur. Kështu që lufta për qytetarin, lufta për arsimin, lufta për një mjekësi të mirë, lufta për një shëndetësi të mirë, lufta për një sistem të mirë, është ajo që i brengos gjithë personazhet e kësaj vepre. Po kjo është arsyeja pse duhet të vinë ta shohim, po them, veten në pasqyr, qytetarët e Shkupit dhe të ngado që vinë ata. Çështja është kjo, më thënë, arsyeja pse publiku duhet të shohë këtë vepër është shumë se sa kaq. Them që i kemi ofruar me këtë punë sa kemi bë për këtë periudhë si teatr, qoftë edhe duke shfrytzuar infrastrukturën e re pas rinë konstruksionit. Kemi ofruar një lloj spektakli për publikun, përveç temës dhe përveç madhështisë që ka kjo vepër, që është vepër botërore dhe ja vlen pak të njëherë një të shihet nga gjithë secili. Po edhe për tek saj, unë mendoj se arsyeja për të ardhur në teatr, publiku i Shkupit edhe vetë fakti që të mendosh të vish në teatr është një arsye për të ardhur në teatr. Edhe vetë fakti që ekziston një teatr është një arsye për të ardhur në teatr dhe besoj që publiku nuk duhet pres arsye më shumë se sa vetë fakti që duhet të vinë në teatr për të ardhur në teatr. Shikues të nderuar, gjatë kohës që ne e zhvilluam këtë bisedë të shkurtër, jemi në mes të skenës, në një skenë e cila rrotullohet, pranë me, pas pak do të arrini të shihni një pjesë tjetër të skenës, drita, muzikë dhe, siç e tha Qendrimi, një spektakël që e mundson teatri i ri i renovuar i Shkupit. Do të presim për datën e premierës në ditët në vazhdim.
Jemi ngjitur në skenën e teatrit shqiptar të Shkupit, në një moment ku po zhvillohen prova, edhe në një moment ku aktorët sa po përfundua një prov që është shumë e lodhshme, që kërkon shumë energji. Madje ata janë të djersitur, patën vetëm pak kosa të pinë pak kësuj, dhe na pranuan neve për zhvilluar një intervist shumë të shkurtër me dy nga aktorët e shfaqjes Tre Motra, që është autorit Anton Chekhov, që është shkruar 100 vite më parë, po që risjellet, faktikisht sjellet për herë të parë në Maqedoninë e Veriut nga regjisori Qendrim Riani. Këtu pranë vetës arrita të marrë dy prej aktorëve, që janë Drita Kaba Karaga dhe Fisnik Zeqiri. Përshëndetje dhe faleminderit shumë që pavarësisht se shumë të lodhur e pranuat këtë bisedë të shkurtër. Faleminderit edhe ju. Faleminderit që keni ardhur dhe që keni treguar interesin që të jeni pjesë e provave. Faleminderit. Më thoni, ju jeni mësuar të punoni me Qendrimin, meqense Qendrimi është regjisori i këtij teatri. Po kjo është një vepër e cila, me sa kam arritur unë të marr vesh, bëhet me tre stile regjisoriale. Si ka qenë ky proces i punës për juve? Ky proces ka qenë sa i bukur, po aq edhe i vështirë. Është vërtet një shfaqje që zgjat 120 vite. Kjo është për të mbajtë një kuriozitet shikuesit. Po, fazat në cilat në kalon shfaqja, do të thotë etapat në cilat kalon prej në ndrohën nga akti në akt, do të thotë ka dhe kalim kohor shumë afat gjatë, kështu që do e shihni në momentin kur... Shfaqja zgjat 120 vite. Po, afati kohore cila zgjat, do të thonë, gjitha storia ndodh në afat kohor 120 vite. Dhe si është marrësh pjesë në këtë proces? E di se Qendrimi i lodh, më thonë se apo them aktorët, me qenë se kërkon shumë, po me sa arritëm ne të shohim edhe gjatë procesit provave, ju duhet shumë energji për ta përballuar këtë shfaqje. Më thoni, më jepni diçka nga ndjesit. Po, është e vërtetë që kjo shfaqje kërkon tepër energji edhe fuqi edhe përgatitje fizike, psiqike, po e kemi me një fjalë, kemi habit edhe vetë Qendrimin me gjithë këtë kapacitet që kemi, kështu që mendoj që do të dalë kënaqur. Realisht kemi bërë që nga 20 gushti çdo ditë prova, prova para dite dhe pas dite. Kemi bërë prova muzike me Trimor Dhomi, prova lëvizje skenike, po, koreografi. Është faqe që vërtet, po, kërkon angazhim tepër, shkaku se ka, po. Në fakt, para se të vinin profesori i muzikës edhe i lëvizjeve skenike, me Qendrimin kemi bërë edhe lëvizje për kondicion, ndër të tjera. Pastaj Qendrimi, aty është e bukur atë punosh me Qendrimin, se çdo ditë mëson diçka. Po, ka një stil veçantë qasjes procesit, kështu që vërtet ka bërë që ky projekt, pavarësisht suksesit që do e ketë vetë shfaqja, ku ne si aktorë ndjejmë, ma merë mendje që edhe këto gjitha mësimet që i kemi mësu gjatë procesit do në mbajnë edhe do tjetë një shkollë edhe për shfaqje tjera dhe një ndihmes për gjitha aktorët. Realisht, Qendrimi është burim i pashtershëm energjisë artistike, është vërtet e lodhshme, e mundimshme, po është pasioni ai që na bën, na jep shumë forcë, shumë energji. Ajo realisht është një proces shumë i bukur. Ajo që thatë në fillim se shfaqja zgjat 120 vite, siç më zgjoi mua kuriozitet, besoj se këtë efekt ka pasur te publiku. Po më thoni shkurt pse publiku do të vi tashmë përveç këtij misteri të 120 viteve? Publiku duhet vi tash se është një vepër e madhe arti, ku se cili spektator do t'a gjej vetën, jam e sigurt. Pavarësisht kohës kur është shkruar teksti, do thotë ende ka gjërat që ngjasohen me kohën që ka kalu, edhe që ndoshta është koha që të vetëdijsohemi, që të fillojmë të ecim përpara si me mendime, si me vedije, si me çdo gjë brenda shoqërisë, edhe të bëjmë hapa për ndryshime të mira dhe jo të ngecemi aty ku kemi qenë dhe ku ka qenë njerëzimi para 100 viteve. Po, mos mbetemi në vend numëror. Po. Faleminderit shumë. Realisht kjo shfaqje është disa hapa më tej për artin shqiptar.
Faleminderit shumë për kohën dhe suksese në natën e premierës. Faleminderit për interesimin tuaj, ju mirëpresim. Kjo është një shfaqje grupore në të cilën do të marrin pjesë 60% e ansamblit të teatrit, e cila së shpejti do ta ketë premierën në Teatrin Shqiptar të Shkupit. Mirë ndoqë materialin nga Zana Moxhi Ramadani, që sigurisht ka trajtuar atë që tha më herët, pra shfaqjen më të re, premierën më të re të teatrit shqiptar në Shkup, Tri Motrat. Kjo shfaqje do të jetë pjesë e festivalit mbarëkombëtar Moisiu, do të garoj përmes kësaj shfaqje të autorit Çehov, dhe ne sigurisht dojmë edhe njëherë të falosim, të tregojmë se me çfarë do shfaqet sigurisht teatrit ton shqiptar në Shkup. Por, ajo që është më e rëndësishme, ju kam lemruar që në mëngjes, se sot do të presim në studio, pra përfaqësues nga festivali mbarëkombëtar Moisiu. Ky festival fillon nga nesër dhe është për herë të parë në Shkup. Niko Qiri është teatri shqiptar i Shkupit dhe nga nesër do t'i pres pra trupat të teatrove mbarë shqiptare, 12 trupa nga 12 vende të ndryshme, me 12 shfaqje të ndryshme, do të kemi fest në teatr nga nesër mbrëma deri më 27 nëntor. Dhe siç tham, Tri Motrat janë fundi, por fillimi i festivalit nesër mbrëma është gjithashtu një vepër e Çehovit, e ardhur nga trupi i teatrit kombëtar në Shqipëri, Ivanovi, kështu do hapet nesër mbrëma festivali mbarëkombëtar Moisiu shqiptar. Dhe ne tani në studio për fatikisht nuk kemi Adem Karagën, por ozak kemi me siguri gjatë ditëve të ardhshme, kemi nderin që të presim drejtorin e teatrit kombëtar të Shqipërisë, zotin Hervin Çuli. Mirë se vini, ju zgjuam pak herët, po. Jo, më të mirë se në provë do shkoj, kështu që jam detyruar të zgjuam. Për shtat, ë? Për shtat u shfaqet. Po, patjetër. Ne në Maqedoni, në fakt shqiptarët e Maqedonisë ndoshta e keni dhe ju këtë përshtypje, jemi shumë nostalgjik për kombin, jemi nostalgjik për të zhvilluar edhe artin shqiptar këtu në Maqedoni, prandaj edhe festa thot po bëhet realitet një ëndër e dëshiruar prej kohësh. Pashëndetje me ne, besoj. Absolutisht po, sepse ky është një festival që për herë të parë është konceptuar që do jetë në këtë 38, domethënë fillon me Shkupin, pastaj do udhtojnë Prishtinë-Tiranë, por do jetë gjithmonë Shkup, Prishtinë-Tiranë, Shkup, Prishtinë-Tiranë. Dhe të treja vendet marrin pjesë me buxhet përbashkët. Do të thonë buxhetin ndahet në tre. Pra është një projekt që ne do donim mos ndalonte më, sepse për të vërtetë ky festival i mbarëkombëtarit të teatrit disa herë ka filluar dhe disa herë është ndërprerë. Është bërë dikur në vitet 90, përgjithsisht ka qenë Tirana, edhe të themi ajo që ka qenë qendra, dhe pastaj u ndërpre për faktin sepse shteti gjithmonë vend që t'japi para, po tepër jep gjithmonë pak para. Edhe kur pritën fondet, gjithmonë paret që pritën fondet janë është kultura, është Ministri i Kulturës dhe institucionet e kulturës. Dhe kështu që hiqet edhe këtë, hiqet këtë, hiqet këtë dhe ka i hiqen të gjitha dhe s'na ngjitet asgjë. S'bëhet fare. S'na ngjitet asgjë. Kështu që ai festival u ndërpre. Ishte e organizonte atëherë në Tiranë pa Gjush Furxhiu, aktori i madh ve Gjush Furxhiu ndjes past edhe presidenti ka qenë Pir Romani. Do të thotë mbaj mend që për herë të parë atëherë kam parë trupat që vinin nga Maqedonia, kam parë Balin, faqen e madhe që erdhi nga Shkupi, kam parë Teatrin e Kosovës, sepse me thënë drejtë ju na shikoni më tepër ne se sa ne kishim mundësi ju shihnim ju. Kështu që atëherë ka qenë udha e këtij teatri që u ndërpre aty nga vitet 2000 dhe në vitin 2018 unë kam pas një dëshirë shumë madhe, një ëndër shumë madhe me përpjekje të jashtëzakonshme me ministrin Mirela Kumbaro. Ne rikthyem një edicion, po jo Moisiu, rikthyem festivalin mbarëkombëtar teatri. I cili për drejt ngeli prapë në vitin 2018, si që tha shteti është ikën një ministre që ka këtë vokacion, vini ministre tjetër që se ka, ajo ka të sahallet vetat, e që është kjo histori, është i talavia madhe politika, nuk ka një gjithë që të filloj dhe të vazhdoj, për kundër e historia fillon me mua, edhe që janë sigur që historia fillon me ata, kultura fillon me ata, gjithë shka fillon me ata.
Ndërkohë, tani duhet pas parasysh edhe këta miqë që kemi drejtorët e shkupit Adem Karaga dhe Kushtrim Sheremeti dhe Altin Basha në Tiranë, drejtorët e teatrit eksperimental. U bë kjo katërshe dhe me një depresion pozitiv mbi politikën. Në fakt në Tiranë se kam bërë unë, ka bërë Zoti Basha dhe i takon aty Merita në këtë rast, sepse ai ka qenë, si më thënë, njeriu që e ka nxitur këtë punë fort bashkë me atë, bashkë me kujtimin. Edhe shpresojmë që ky festival mos ndalet. Shpresojmë dhe ne mos ndalim më, po dhe jemi shumë të lumtur që në mëngjes sa e hapa programin, thashë do kemi fest. Edhe vërtet jemi shumë të gëzuar për gjithë që do ndodhë 12 ditët e radhës në Teatrin Shqiptar në Shkup. Si që thash, nesër mbrëma do hapet festivali me shfaqjen e parë Ivanovi, vepër e Çehovit nga trupa teatrore e Teatrit Kombëtar të Tiranës. Po. Do, Ivanovi është, shikoj, unë nuk jam i paguar nga qarqet ruse, kjo është sigur as qëndrim Riani, se deri këtu shkojnë nga njërë absurditetet shqiptare. Edhe, shumë i kemi qepë konspiracionat, po. Konspiracionat jenë zakonshëm, se këtu të jesh kundër Putin, duhet jesh edhe kundër Çehovit, do të thotë, kjo është absurditeti më i madh. Po, të gjithë në një fest. Të stohin, jesh çto të gjithë në një fest. Të gjithë në një fest. Po Ivanovi është një nga nuk hyn ke, le të ose më mirë përgjithsisht nuk ka qenë këto katër veprat e këto boshtet e mëdha kopshë qershive, Gjergjevania, Pulbarda dhe Trimotrat, sepse Ivanovi është nga veprat e para të Çehovit, është një vepër e jashtëzakonshme, i ka një Deus Ex Machina, ka një mbyllje, jo si veprat e tjera ti, nuk ka një mbyllje egzistenciale, nuk lë perspektivë, ka një mbyllje me një vrasje. Edhe duke sigur, do më thënë, si ka mundësi që ndodhi një gjithë tjilë, pra ka një gjithë papritur, le të temi, por është një nga ato veprat qovjane, se është qov, e jesë zakonshme që vetë për vdekin intelektualit, edhe faktikisht në këto vëndin tonë të dashur për dhe të mjerë, përgjithsisht tani kur kemi shumë porno televizion, ka shumë porno televizion, ka shumë emisionet pornografike, unë i shumë emisionet pornografike televizive. Edhe kjo përballje me intelektualin, me njeriu që do të shtyjë përpara, do të ecim përpara në shtigje të zbukur, se arti në fund është kultivim shijesh, edhe prandaj nuk mund të jetë porno. Nuk mund të jetë porno sepse mua nuk më lënë asnjë shije, prandaj nëse se u futa shumë në këtë, kam vërtet një kam një turbullir të madh në stomak kur kujtohen emisionet televizive, edhe për drejtësi që thash, ky shteti jo na do shumë sepse duhet hidhte shumë para që të mund tek këtë pjesën tjetër, siç ndodh në Francë, ndodh në Itali, kudo. Po çfarë si e ka dhe Ivanovi është vdekja intelektualit, vdekja atyre njerëzve që kanë aspirata për të bukurën, për të mirën, për udhën e drejtë etj. Vdekja intelektuale, kjo është vetvrasja e intelektualit, është Ivanovi. Është vepër e jashtëzakonshme. Vetvrasja ose vdekje? Ai vret veten, domethënë, po duhesh ju e vdekja, po duhesh ju e vetvrasja e intelektualit. Sepse ai është ndikuar nga rrethana e tij. Ai nuk ka fuqi më të luftojë. Do ai është një individ i cili është dorëzuar, totalisht është dorëzuar përballë realitetit dhe nuk e ka më fuqin për të luftuar. Ky është Ivanovi, për ta thënë me 2-3 fjalë. Ju jeni regjisor i shfaqjes apo jo? Po, jam regjisor i shfaqjes. Si është të punosh Çehovin, edhe pse besoj jeni me. Po, është disa, un kam është një dashurie ime, kështu se duket sikur më thënë unë. Nuk e di a jam Çehov jam, po e dua shumë të autor, kam punuar 3 vepra ti, kam punuar Gjergjevanin. Para qëndrimit kam vënë Tiranë, para 6 vjetës kur erdha drejtor kam vënë Trimotrat. Kjo është vepra e tretë e Çehovit Ivanovi. Edhe është një autor që është pranë shijeve të mia estetike, por pranë natyrës time njerëzore. Si më thënë, unë jam i qik vetë shkatrus, kështu si punë e Ivanovit, jam i trishtuar, romantik, ashtu si që Çehovi. Ja pa që sharak i kusit karakterë pas i personajët e Jehovit. Nuk e di, ka të njëtat vesë dhe të njëtat shie, si që ka personajët e ti. Shumë e bukur, po, edhe besoj që është një shkollë në vete, një zhanër në vete, kështu që po, do kënaqemi me hapjen e programit nesër mbrëma pra te Festivalin Mbarëkombëtar Mojstiu me Ivanovin, që është shfaqja e parë që hapet. Mirë, tani unë nuk e kam zotin Karaga këtë të pyes për organizimin, po të pyes ju si ju mirë pritëm pra, po, dhe si ju duket gjithçka në teatr, është gati? Unë besoj, unë kam qenë këtu ndeta një muaj 20 dita, një muaj gjysmë, besoj që vura një shfaqje, vura yllin pa emër, edhe unë njoh mirë teatrin e Shkupit, edhe mikpritjen
Shkupjane, jemi në Prag, stafet kanë qenë dhe djejë që përbërën i përgatitit e fundit. Besoj një shkateri pas nesë të shkoj shumë mirë, nuk do e janë prenotuar hotelet, do e pjesa organizative se mos futim se publiku nuk besoj që ti interesoj që hoteli do flenë. Trupa të atëmora, do shta ju intereson, dikush ka me një simpati, do shkoj do t'a ndjek aty. Edhe mund, edhe mund. Po do e jam bërë gjithë organizimet e rastit dhe besoj që pas nesë në orën 6 e just, fillon hapja dhe do mbyllet me datë 27 në darkë, se kjo është me rëndësishmja, duke pritur festën e flamurit, se kjo ka qenë edhe si një filloj qëllimi edhe me datë 27 në orën 12 natës, kapim 28, besoj bëhet edhe mbyllja e festivalit me fishek zjarë, me tjera, me të puthura, me të përqafurë. A, sa e bukur po dhe sigurisht do festoni edhe 28 nëntorit. Biletat? Nuk kam përshtypjen që në këtë rast është bërë me ftesa, sepse më tepër mund të ketë edhe për publikun, në ftesa. Okej. Për publikun, si më thënë se kam përshtypjen që i indikojnë në Shkup njerëzit janë teatrë dashës. Sepse përgjithsisht është bërë nga që do ketë shumë të ftuar e tjera, por njësisht pjesa më e madhe i është lënë komoditetit artistik. Me që është Kosovë, është Shqipëri, është Maqedoni, do ketë shumë prurje, shumë të ardhur, shumë kërkesa. Pra, ka përshtypje nuk është me. Jo, ka përshtypje, jam i sigurë se ti e folë me Ademin, edhe nga kërkoj mendim, edhe ne i thamë që më mirë do ishte në bërështë me ftesa, se nuk e përbalon do të me publikun. Sa aqë vëndë janë ati, sa e ka tek sala e madhe, se e vogla ka dhe më pak, po sala e madhe më duke se ka rrët 300 sa vëndë. Aqë, nuk janë shumë vëndë. Nuk janë shumë vëndë. Me gjitha të publiku artë dashës, mund të shkoj këtë atërë, se jam i bitur që do, a i që do të atërë, do të gjej një ftesë. Pa tjetër besoj edhe une, po do të ndjekim ne mediat, gjitha shfaqe, do japim qdo dit materiale. Më fa një kanin do tjetë i atashuar, pra. Media partner, po, pa tjetër. Po, si tha, marim pjesë 12 trupat teatrove në barëkomtare nga 12 vendet të ndryshme, pra nuk kemi vetëm Shkup, Tiran, Kosovë, po jemi dhe nga qytetet tjera. Jemi nga qytetet të tjera të tramoteve, pra kemi 4 shfaqe nga Maqedonia, nga Shqiptarët e Maqedonisë, 4 shfaqe nga Kosova, 4 shfaqe nga Shqipëria. Pastaj, qytetet janë ndryshme, nuk diskutohet, se në Tiranë është Korça, Shkodra, pra dy ekstremet kulturore, teatri kombëtar, eksperimentale, teatri kombëtar i Tiranës, nga Prishtina janë Prishtina, është Gjilani më duket, të tjera se tashin nuk i mbaj mëndë dhe gjitha. Pra e nga qytetet ndryshme, edhe këtu është Gostivari, kam Preshev, është Presheva, do tjetë Presheva. Perizaj. Që që janë nga qytetet ndryshme, për janë 4-4-4. 4 Kosovë, 4 Shkup, 4 Maqedoni, 4 Shqipëri. Aha, kështu i jeni ndarë. Që i jemi ndarë. Nga 4. Si projekt piloti parë që ishte se, përstemë më brabë, besoj edhe si organizim do të përsosën, do të jetë më i mirë. Si ere parë, në këtë vrull, edhe në i gabim është bërë, si me thënë edhe, pra nuk ka pasur për shumë selektor. Se në vitit i do vitë do këtë edhe selektor festivali. Po si janë zgjedhur? Në këtë rast, në temi ka qënë domenion në përgjësit të teatrove komptare. Pra, teatri komptari i Shkupit, teatri komptari i Kosovës, teatri komptari i Shqipëris, ka dhe në visnot, si me thënë, a i ka përzgjedh në këtë rast. Që vitet e tjera do këtë po, ne kemi përzgjedh, vitet e une ka përzgjedh bashkë me Zotin. Bashkë, vitet e tjera do këtë selektor, pa tjetë. Qartë, pa, po pasi dhe festivali është me karakter garues, besoj... Garues është, po nuk është kjo rëndësishme, kam përshtypjen, pa tjetër që është garues edhe... Unë e di që do të ndizet ajo, nëjësia e garës, si në thëmë, me i rëndësishme është zhvillimi i festivalis, e sa... garimi. Qmimet, po, pa tjetër. Por, në këtë rast, gjithësësi më mirë që është garues, sepse ka shumë festivali në Shqiptari, por që nuk e përmbledhin atë... Nuk e ka dobinë e duhur, se janë festivale cilat bëhen më shumë festivale se sa shfaqe. Ka shumë festivale në Shqipëri, festivale teatrë. Që për mua nuk duhet këtë ka shumë se duhet bëhen shfaqe, nuk ka nevojt bëhen festivale. Se s'ka përsa me qëpar garojnë. E, dhe ato bashkiti janë të interesura fund një festivale në Shqipëri, sa lek që dali, dhe tjere hani, kurse kjo është një nga të festivale dhe vetëme që duhet ekzistoj. Dhe ne kemi edhe në provinsat më të umura, ku teatri ka shkuar mas viteve 90, ne kemi festival teatrës, festivali aktorit, festivali monodramës, festivali ku dëgjohëm se qarë, do më dhe shpiket nga një emrë dhe bëti festival. Kërë që kërë është, po, sigurisht. Edhe... Kërë njerës nga shkretat, ja Hani Drek, Hani Darga, ta që janë tëftuar dhe kërë që e festival teatrës. Edhe ka 10-15 festivale, ku qërgullojnë, po ato 10-15 shfaqe. Do janë 10-15 shfaqe.
Dhe këtu e merë njëri, këtu e merë tjetër, këtu e merë... Ka qmime më temë se qka aktor. Tu ka qmime më shumë se qka aktor. Shë e jasë dako, shqip kurikulumin e shumë individve, kam kanarë dhe në zyrë e tjera dhe s'ke dhe që të thush. Sa i thot ka marë qmime këtu, thot. Qatë të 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 Ka u me dhe qmimi vler në vetë. Si qërish për të? Si qmime të presidentit këtë nejë, këtë gjuhat të qmime. Edhe restorantet e ka fillu të japin qmime. Edhe restorantet në Shqipëri, presidenti, filloj të jep të qmime restorantet. Restoranteve? Restoranteve. Restorant, restorant ti. Do më të këto që hajt bukë. Restorantet filloj të jep të qmime. Si restoranti më i mirë, a? Jo, jo, jo më... Mjeshtë i madhi punës, nga këto, e. Nderi kombita, ku t'i gjo nga këto. Si që restorantit. Nderi kombit. Tu është do gjithë që shërë, nderi kombit më restorant. Tu është do gjithë që shërake, më është e jesë dhe koshë. Edhe mos vrasim vetë në Ivanovi, është e pa mund. Po mos vrasim dhe ne në fundë. Mos vrasim dhe ne në fundë. Unë aty dhe të saj rrugë jam. Jo, se na duash. Bëj shaka, bëj shaka. Nuk e kamat fuqi, nuk e kamat. Kura jo. Është gjë e mirë. Edhe duaj jetën shumë, se bëj shaka. Bukur, e duam dhe ne, po, tash e duat të kritikojmë se kemi të zërin e medias, kemi zërin e teatrit. Kritikojmë, jo, mëse kam kritiku, e kam pështym, edhe ta thëmë vërtetit, e kam pështym, e kam neveri të histori. Kjo e qmimeve? Ka kaluar komentimi, do më të në erdi... Komet turbi madhë, komet dhije madhë, është nisë. Vajzdoj me tajnë që mos më hapë gojë. Po prap duat të shqit... Je hecim këtë si vajnë. Të qmime të Mojësiu duat të ndalëm. Qa qmime ka dhe sa ka rëndësi? Janë 12 qmime, të një unë mund të... Që mos i mbaj mund të gjitha për mëndsh. Janë shtuar dhe ato që ju hoqen, pikërisht nga... Le temi nga këto mungesat e fondeve nga jere, këto gjëre. Ne kemi shfaqja me mirë, gjëja me mirë, aktori, aktoria, protagonist me mirë, aktori, aktoria e dytë me mirë, aktori, ri, deputant me mirë, skenografia, kostumografia me mirë, kompozitori me mirë. Paka shumë këto, janë rrët 12 qmime, nuk i mbaj mund të gjitha të dofta. Oke, këshu që ka vënd për të gjitha 12 marrë nga një qmime. Jo, jo, janë 12 shfaqe, po për... Mund t'i dajt njërës shfaqe, si përish më shumë. Se cilës ka një, edhe këshu në... Për daj të shumë. Se cilës ka një, edhe mbjullë... Të gjithë të knaqër. Dalim gjithë knaqër. Përveç këtyre shfaqeve, në për festivalet të tila bëhen dhe aktivitetet tjera, ligjërata, tomakune... Besoj që po, janë do flasin për këto halet e teatrit, do flasin për këto organizimi më të mirë, besoj të festivalit vitet që vinë. Do flasin për lek që s'ka teatrit, si mund gjenë sa lek më tepër. Do fta një grev, një demonstrat, një gjokve, di unë është që qofim, do ketë forume. Besoj që do t'jenë o njerë në tre ditë, sa atë më diskutohet dhe sot e vendosë. A Deni, ka përse ditë për ditë është që ke... E loqme. E loqme temës edhe je... Shfaqin për këtyre dhe... Po besoj njerë në tre ditë, besoj do ketë nga një forum, nga i temë të sakturë. Ka ndo një personaj që do të përmëndur që do vi, misafir, këti unë? Besoj që nga Shqiptaria janë aktor nga më të mirët, historisë i përkasit, historisë të teatrit dhe filmi Shqiptari që do jenë tëftuar. Kam përshqyve dhe nga Prishtina, kam gjuar dojet Enver Petrovci, kam gjuar dojet Ndryqim Gjepa, Gjova, Jull Kamujo, pra personalitetet të tini vegjis, në thëmë. Kam gjuar që dojet, do ketë një grumbullim dhe temi editar. Ashtu, ashtu, këtë më intereson, dhe po. E gjithë dëgjova në një intervist të fundit, besoj nuk i kësha parë, pastaj nuk i pash në fakt më vonë, gjatë pandemis. Po, me një intervist online, dhe aty, po, të regonjë për shtypjet e festivalit Mojësiu, bargëmtar të teatrove shqiptare, për atë vit. Do me thonë gjatë pandemis. Që bërë online, që bërë online. Se bërë një festival të dhe online, mirë bërë që bërë. A, shtu, dhe me intereson dhe kjo si kaluat atëherë, se ishte vërtet besoj një sfidë. Unë besoj që do gjetet në Shqipëri, vetëmi teatrë online, i vetëmi festival online i teatrët, edhe fajtë zollit të medaljet dhe da marë unë, si me thonë, sepse nga dëshire e madhe për të bërë diçka në pandemi, ne arritëm të kryonim të festival online, dhe do gjetet i vetëmi. Por nga njerë ishte bukur për kohën, se thashtë nuk kishim gjëmëndim dhe në skemë, por i gjetet i historisë, sepse janë edhe në fondin e... Kanë gjetur aty në fondin e teatrit kombëtare, tjera, dhe ishte i festival... I bukur bitës atje, unë zhjolla, për zhjolla i mënyrë ndryshe për qmimet, votime për qmimet, gjithë që këtu është e vështirë të bëhet, me i se mund të tentohet, që se cita trup, si që bëhen këto këngën magjike, në pak, se nuk vëse është një formullë e shpilu nga unë. Gjdo trup jep të vlerësimin e vetë për qmimet. Pra jo juri, në që se janë 12 trupat, të 12 trupat i apin vlerësimet e tyre për 12 qmime. Përveç për vetës. Përveç vetës tyre, që nuk i lehe. Qartë.
Edhe ishte shumë interesant. Edhe u bë një fair për zgjedhje? Po, po, sepse është edhe po të qenë fair. Vetë kanë qenë. Vetë s'ja futën. Tek e fundit fare. Ishte më e veçantë që merr një pjesë më shumë trupa ndonjëherë, apo jo? Në festivalin online kanë marrë pjesët, po po kemi përgati 3 javë festivali, kemi përgati një gati një lujt 20 faqe, 18-20 faqe. Mësë shumë ti që ka ndodhur deri tani në? Besoj që po, po, ishte online. Online, në qofë se ti ke një kaset të gjiruar mirë, mund të apësh edhe një muaj. Nuk e ti jam kupton, kur e ke online, se nuk ke hotele, shpenzimet filloj e tjera. Kur bëni festivali si ti është në teren, është gjithmonë më vështirë organizim. A, me ndonë nisë të qulli që do jetë kjo një ardhëmëri? Ose teatri ka vëndin në skenë? Mendoj, teatri ka të ndjesin e... Kush festivali e këtë lave? Online? Po, po. Ja, mendoj, a është kjo një ardhëmë për festivalet? Kjo, drejt shtijeve të reja, shkon sot kërkimi i njerëzve dhe për botë për gjuhën teatrale, se për të ndrejtë teatri është një ardhë demodem që është një luftë të madhe me portën e televizionit, si që thash, edhe me trendet e reja të kohës, janë Instagram e tjera, gjerën janë bërë shumë të shkurtra, do të lexoj se shofësh një shfaqje teatri është njësoj si të lexosh një libër. Do të sot leximi kufizohet tek darka me një fotografi aty me të verën duke ngrën kështu karkadesa apo në një gjë tjetër dhe duke lexuar këto parathënjet e Wikipedias, po nuk është kollaj, edhe bota po kërkon rrugë të reja. Dhe ndofta edhe teatri, le të themi live, që të themi online, mund të ketë një zhvillim të ardhmë. Po nuk di të them për momentin, sa të jetë më gjallë nuk e besoj, po mbrapa edhe mund. Mbrapa edhe mund, po mirë. Do të ndalemi tani edhe pak minutat e festivali. Pra, si e keni ju atë përshtypjen se sa shumë rëndësi ka për ne shqiptarët ardhja e një festivali të tillë te vendi ynë? Unë besoj që gjëja më e rëndësishme në këtë rast është se ka një falsitet që prapë më lidhet me politikën. Shofë ndje, unë kam qenë 9 vjetë bëhem, tani në 10 orë që bëhem drejtori i teatrit. E gjithmonë kur bëllim ato mbledhjet e ministrisë, se unë kam qenë gjithmonë, edhe atje asë nuk jam penduar për këtë gjë, edhe shifësha që ne shpesherë bëllim relacione falsë, si për thë, që qëshin këto kalendari për bashkët me Kosovën, i shfaqin. I budalik total, sepse ne shkojmë dhe vime dhe kemi ardhe dhe kemi shkuar gjithmonë. Këtu problemi ka qenë gjithmonë për të ndërtuar aktivitetet për bashka, për të bërë shfaqjet për bashka, ishte edhe ky festival. Pra në radhë parë, ne nuk njihemi. Ka aktorë të rinjë, shqiptarë që nuk njihen me aktorët e rinjë të Maqedonisë. Dhe kjo i mikson njerëzit, kur ata punojnë së bashku, aty miksohen kulturat. Jo ti erdhe ke unë erdha ke ty, ja bëm që kemi si njëri tjetër dhe u zhdukëm. Sepse një shfaqje, ti nuk ke asë kohë, asë të pish një kafe, asë të... Do më dhe në ratë parë, besoj që për këtër ka shumë rëndësi këtë festival, për një, si vetëm, për kryimin e një lidhje interaktive në rëmjet shqiptarisë. Edhe besoj që, edhe kjo është arsyeja kryesore, që nga kanë nxitur për të bërë një tillë, dhe dëshira për të shkuar për para dhe për të bërë edhe shfaqjet për bashkë. Edhe si më thatë më herët që do bëni rotacione tani, do vazhdoni... Besoj që mas Prishtinë, mas Shkupit, të shohim vitin tjetër, po ne kemi që problemin e këti teatri të rikomtar, edhe ndofta mund ndërtohet skena Akademisë Ardhëve që po regulohet, besoj të jeton Prishtinë në Tiranë, dhe edhe Prishtina e ka fund të rekonstruksion të bukët teatri. Po do vendosën, do vëllën. Parësisht nga këto qështje teknike, ku do bëhet më herë teatri aty? Prishtinë ose Tiranë? Besoj Prishtinë ose Tiranë, nuk e kemi vendosë akoma, po është një gjë që besoj unë Prishtinë ose Tiranë. Oke, edhe kjo do jetë pastaj... Sepse Shkupi e ka tani dhe pastaj vazhdojnë si rotacion. Rotacion, kënaqësi, shumë bukur, pra për 2 vite të tjera, të tretin, prap do t'ju presim këtu, a? Po, besoj që do jemi në Shkup, prap. E, mirë, tani edhe pak të 3 motra të ndalemi, e keni parë se si e ka përgatitur shfaqja, si e ka punuar qëndrimi? Jo, jam kurios, sepse është një shfaqje, ju thash që kam vënde unë pa e 6 vjetësh. Jam shumë kurios, a i është më... Qëndrimi është më... Si me dhe është më alternativ se unë, si regizor, unë jam konservator. Nuk e them konservator në kuptimin e keq, për kundër se e them kuptimin e keq. E kuptoj, e kuptoj. Po edhe jam kurios në gjumën e qëndrimit se si do rritë tri motrat. Që di kush interpreton, janë aktorët e rinjë që një pjesë të tyre janë aktorët e rinjë që unë kisha këtë gjulli pa emër, janë mishë të mishë, nga demë që luan Qibutkinin, Sabina me mishë, që luan i rinën, kam përshtypjen. Sara Bajrami, që luan Natashën, apo
Ben Rasimi që luan Andrejn, paka që mentor Kurti, Amernisi. Po, Amernisi. Do më thënë, jam kurios. Po, të kërollet, ka përshumë, paka shumë njësoj do t'i kështë ndarë me... Me qëndrimi. Tek fytyra e shfaqjes, pas taj ju thash, jam shumë kurios e shosë, a i ishë më alternativë. Unë jam i përkasi i shkolle i qik më të... Më konservator. Qartë. Mirë, pra edhe njerë të kujtojmë që programi fillon nesër mbrëma, 16 nëntor, nuk i kam në fakt oraret, është 20? Jo, në 19, kjo është një, ademi ka bërë në 20 shfaqje të në shku, për më mirë në 19, se shfaqje Ivanovi është shfaqje me dy pushimesh. Qovi është janë shfaqje gjata, janë shfaqje të ngopesh, nuk ka aty të shkurto, merë shkurto, janë bërë dhe këto shkurtimet, merë, fute, nuk kuptohet ku hynë, ku del nga, edhe thonë, e keni gjuhë dhe këtë lavi, dhe shkem të atë, për mirë, sa zjatë, nuk ka vënd botës të pytë, pyesi njerëz sa zgjat atë. Ktu është pyetja e dytë. Sa kushton bileta dhe sa zgjat shfaqja, o zot. Që i dashur do ikim në teatr, po sa zgjat. Duket që s'ke qenë asnjëherë në teatr. Duket më brap. Kështu që në këtë rast më mirë në orën 19, sepse ka është kohë mbrapa që pihet një kafe. E vërtet. Bëhet një diskutim. Edhe nata fillon herë tani. Pikërisht. Edhe hajde dark. Ka një diskutim ndërmjet kolegës edhe kjo është tek e fundit fare një nga kënaqësi e festivalit. Kështu që në 19 fillojnë të gjitha 12 shfaqjet. 19, po. Në 18:30 hapja pas nesër dhe fillon në 19. Po. Shumë mirë. Pra, pas nesër në 18:30, nesër 16 nëntor. Se erdha dje me idenë pas nesër dhe më ka nesër. U bë sot, u bë nesër. Të kujtojmë edhe një herë, pra, Ivanovi, trupa e teatrit kombëtar të Shqipërisë, autor Çehov dhe regji Ervin Çuli, do të luaj pra në hapjen e festivalit të mbarëkombëtar të teatrove shqiptare Mojsiu nesër brëma në teatrin shqiptar në Shkup me fillim në orën 19:00. Mos harroni, sepse ne kemi këtë rutinën e orës 20, po 19:00 për gjithë ata që kanë festa, fatikisht sepse fatikisht është festë. Është për festë. Kështu që faleminderit edhe njerëz zoti Çuli që ndaftoi. Po, jo asnjë kupa e festivalit. I ka bërë me shumë skrupulozitet, i ka ndjekë kamerave zoti Basha dhe duhet ta përshëndesi nga Tirana, ka bërë një kupë, jo ka bërë vërtet një kupë. I ka ndjekë ka pas atë simbolin e festivalit që është kupa. I ka ndjekë ka pas atë është një kokë, një prerje e bukur e Mojsiut, Aleksandër Mojsiut, por është një figuracion më avangard, domethënë. Kupa është gjë pa marrë, artistike, por është diçka moderne, diçka. Është një gjë që do të i ngjelet atë që e merr. Do këtë një shenjë shumë burë në shpinë e ti, është prej bronzit, do jetë në shpinë e ti, do këtë një shenjë shumë burë për gjithë jetë. Do jetë shpimi më i matë, të themi, shfaqja me mirë, e? Jo, gjitha. Si me thëtë, të 12 kupa të festivalit, ka një fityrë. Okay. Sa shtu, një fityrë. Si që shumë, s'ka rëndësi se... S'ka rëndësi cili shpimi me mirë. Statuja është njësoj, po, statuja është njësoj. Mirë, shumë e bukur edhe kjo. Duhet a, isha, fatë, nuk kam gjithë tjetë. Jo, kënaqësi. Më zgjuat mëngjesin, besoj që kaluat mirë dhe ju. Unë kënaqem shumë. Faleminderit. Tani çdo jam drejtor, do të jem fillon punon vetë gjua, kështu që se unë për 2 muaj nuk do të jem. Do të besoj edhe më pak, edhe një muaj. Kalon mandati ose çfarë bëhet? Jo, nuk kam konkuruar. Mo mandati mbaroi, nuk konkurova më. Tash më është hapur konkursi në Tiranë, duket një drejtor tjetër, kështu dhe mirë televizionet edhe ata që janë përballë se tani filloi të mirë ata se tani nuk keni post tani për të respektuar. Tani shtirohen. Nuk jemi politikisht korrekt më. Bravo. Mirë ata, sepse zoti Çuli vjen tani për të kritikuar kështu bukur siç din. Faleminderit edhe një herë Ervin Çuli, drejtori i Teatrit Kombëtar në Shkup, ishte pjesë. Jo Shkup, Tiranë. Në Tiranë, sorry. Jo Hoxha Demi. Jo Hoxha Demi. Në Tiranë po, na mungonte zoti Adem Karaka, por do ta kemi atë, kemi këtu në Shkup shpesh. Dhe besoj që do të kaloj gjithçka bukur ashtu siç është planifikuar për festivalin mbarëkombëtar të teatrove shqiptare Mojsiu, i cili si vjet për herë të parë organizohet në Shkup dhe programi fillon nesër mbrëma, mos harroni, 16:27 janë ditët kur do paraqiten 12 shfaqje nga 12 trupa teatrore bashkëshqiptare. Ne do t'ju lëmë pak në fakaus pas kemi kohë. Në rregull, do të themi mirupafshim që tani dhe do të shihemi nesër në orën 8 të mëngjesit. Oh, happy day.